Përshëndetje, mirë se erdhët në kanalin tim. Atëherë, videoja e sotme do t'jetë me gocat që ju premtova që do t'i te Cineplexxi. Mezi po pres si t'i takoj, njërën do t'a takoj tani nisën, dhe tjetrën do t'a takoj Sara kishte në Instagram, po nuk e di si mund t'a ketë realisht. Do t'a takoj tek tegu. Jemi pak vonë, e di që e keni dëgjuar 1 milion herë këtë nga ana ime, por jemi pak vonë vërtet. Shihemi! Hello! Si je? Hi! Edhe ti më bag. Yes! Jemi të gjithë me një bag. Ndjes për vonesën, por kishe tuar këtë nga ana ime. Qa bëre? Midterms? Po, të kuptoj. Më trego për tani për veten. Se më duket sikur të kanë takuar edhe një herë tjetër. Mund të jemi parë tek epoka? Okej, mbata. Që nga epoka, dia kisha marrë që nga epoka. Jo, kam bërë provimin shumë herë. Okej, në rregull, aha. Jam për bank finance. Okej, sot kisha një provim super të vështirë. Okej, për çfarë? Multinational finance. Okej, në rregull. Dhe çfarë viti je? Viti 3. Diplomuam këtë vit, kështu zot të mbaroj. Jo, e keni 3 vite, ne kemi 5. Unë çmendemi. Më thënë pas kam shkëputur nga midterm. No, it's okay. Më vjen shumë. Nëse e kam të fundit e kam në orën 5, kështu. Unë kam 3. Kam edhe unë profil. Ne do jemi tek tegu, jemi pak se shumë vonë, por do mundohem që të nxitoj sepse edhe vajza tjetër, le Sara, ose Sara ose Klea duhet ta ketë emrin, ose mund të ketë të dyja. Është kena pritur atje. Okay. Sepse do shkonte vet, inshallah nuk do të çmendet aty. Duke na kërkuar. Okej, do të pëlqejë ky filmi. Shumë, kam qenë gjimnaz kur i kam lexuar ato në Wattpad. Edhe me zërpërprisja në fakt. Po, janë 3 libra në Wattpad. Po. Jo, unë e kam lexuar përpara 1 muaji atë. Seriozisht? Po. Jo, unë kam shumë. Duhet të shkosh te treshi. Treshi është, nuk e di. Mos bëj spoilers. E pe trailerin në filmin? E pash, e kam parë kur kam qenë në Amerikë në fakt. E disha kështu, gjatë gjithë kohës. Se ke shkuar tani në Amerikë? Kam qenë gjatë muajve të verës. Okej, ka nxjerr, ka dalë që atë. Dua ta shikoj shumë, a ka lidhje me librin, a e kanë të njëjtat aktorë? Po, unë besoj se të ketë lidhje. Nga traileri duket që kishte lidhje. Unë kam qenë super. Do jetë më moderuar, kanë përshtypjen. Me One Direction. Po. Edhe ky është një fan fiction për atë, kështu që është për Heii dhe Heii si shtëpi preferuar im, kështu që. Vërtet? Jo. Se mirë. Ishte një kështu. Ashtu e ka çurrelsi. Aha. E pa shumë mirë. No, është super cute. Po unë kam qenë gjithmonë një Liam girl. Liam, si gjithmonë botës. Jo, ke gabim. Ma më pëlqen gjithmonë atë që nuk në fakt pëlqen shumë. Ishte më favorite në gjithë. Nuk e dia këtë pjesë. Ne arritëm edhe po qanim hallët që jemi të dyja me një shkollë. Tani do takojmë edhe vajzën tjetër, jemi pak voci që përmenda 1 milion herë në këtë video. Do jetë një pjesë shumë e bukur, do jetë shumë e foto. Nga dja e spete formacione e dashur video. Po, inshallah ka ngelur edhe më për ne. Se unë jam allergjike me alkool, nuk do të asgjë tjetër. Këtu duhet vendosur ajo muzika run. Sara. Që Sara që apo Sara shko? Okej, Sara do më thënë. Të quhet Lea se kam jetë mirë Sara. Sara. Mirë Sara. Sara erdhi. Jemi të lehtë, do shikojmë çfarë bëhet tani? Po, ishte super. Ne duam 3 kështu. Po. Zua gota. Kjo është ingridi. Shfaqet pas çdo gjëje. Do bësh një përshëndetje për Dea? Kjo ishte shkret një foto, posto në Instagram, merë foto të stenda, ne jemi të stenda, që do bëj një foto pas. Okej, tani më do përshëndetje. Ti përqe? Mishra fjalla kjo nuk ishte vetëm rose lemonade, ishte me coctail, me disa. Kjo di po, ishte super. Marim edhe një parë?
marrëm gjërat, përveç Sarës që po pret akoma. Sara, we can share. Sara më vjen keq, por shikoj, unë e kam vetëm një herë njaftë. Ua Sara, dua unë atë. Jemi 3 veta. 3 veta të salani. Filmi tjetër në pritshmërinë tona, mos të dalë si shkënim. Zakonisht kur je shumë emocionuar, Jo, mi se besoj. Ju thash që s'do filloj akoma. Sa i duar që jam, unë se dia fare, ku do dish? Po mendosha të proof point. Jemi tek VIP, tek e fundit fare. Merrni më shumë nga vizita juaj. Për çdo 1 lekë të shpenzuar për bileta apo produkte, ju të grumbulloni pikët me dhurata të shumta në banak. Dhe jo vetëm kaq, me Cineplexx Bonus Card do të përfitoni çmime preferenciale, do të mund të kryeni rimbushje apo blerje online, si dhe shumë avantazhe të tjera të rezervuara për antarët. Cineplexx, bota jone e kinemas. Gota, jeni gati për filmin? E shikoni që hym fix. There are moments in our lives that seem to define us. Moments we keep going back to. My life before him was so simple and decided. And now after him, there's just after. Ne na shokoj pak filmi, se nuk ishte mbyllja shumë pritje. jo, e la pak. Mos flit, Okay, sorry for spoiling. po ishte super deri aty. Do të mua më dolën ja 2 lokë. Po, ishte Ishte shumë e bukur. Edhe personazhet ishin gjetur shumë të mirë. Do shihni shumë heshe bluze. Disa herë. Skena. Sara do iki me shoqërinë e vet, do iki me Nisa. Kështu që bashkë do shihemi në videon e radhës. Presim edhe Nisa që ta mbyllim. Një pako të madhe po koshka. Nuk isha parë kur njeri që të handa e pako koshka. Edhe unë apita. Jo, unë ato të mia di. Unë mbaroj të gjitha, edhe përse i mbaroj. Ha edhe ta ketë shqiptur. Dhe ma do keni gjithmonë mona e shpëre. Ba një krim. Ka e. Po, sa e që ta kokoshka të dhe mos. Yes, Nisa i hodhi kokoshka. I'm sorry, ishte shumë mbaja. Ishte shumë luaja, ne. Ishte extra large. Jo, do përshëndetit tani që ta mbyllim vlogun, se ne do ne do dëgjojmë gjithkohës makinë ato këngë që dëgjuam. Okej. Se u fiksoa disa. Ajo këngë të keni të se Avril Lavigne. Po, do ta dëgjojmë dhe gjithkohë tani. Ti do mungosh, se nuk erdhe me ne. Bashkë do shihemi në videon e radhës. Gocat on. Bye.